Sot ka vdekur një nga shefat më të mirë të kuzhinës shqiptare, Përparim Babalia. Ai një përgatesat e ti moderne e shumë tradicionale të risjela në format më moderne edhe në kuzhinat ndërkombëtare. Kulinaria shqiptare ka humbur një nga shefat më të mirë të kuzhinës, Përparim Babalia. Babalia është dalluar për kreativitetin, talentin dhe përvojën e dëshmuar në gastronomi, që në moshë të vogël ka filluar të trashëgoj artin e gatimit nga jati, Valdeti, që në qytetin e Gjakovës e njohin si Alloria. Këllë gatimit do bëhet në temperaturë me avull. Për 4 vite ka studiuar në Akademin Kulinare të Francës dhe Paul Bocuse Institut, e njëkohësisht edhe ka punuar në restorante të nivelit të lartë Michelin Star. Grad. Për një orë e 25 minuta. Për posë kësaj, Përparimi për 2 vite ka qenë pjesë e Akademisë Kuzhina Molekulare. Ai ka qenë i angazhuar gjithmonë për të sjellë receta të reja në treg. Përparimi në vitin 2008 në qytetin e tij të lindjes në Gjakov e organizoi ngjarjen të gatuajmë ndryshe. Përparim Babalia konceptit të gatimit i ka dhuruar ngjyrë tjetër. I ka shtuar shije duke ia ruajtur thelbin, i ka gërshetuar dhe mbledhur në një pjatë traditën dhe modern, dhe përfundimisht i ka pagëzuar me Përparim Babalia koncept. Përshëndetje të dashur teleshikues të televizionit Nistemi. Përparim Babalia me përvojën e ti 20 vjeçare në restorante të ndryshme e në hotele si në Gjakov, France e Poloni, ka vendosur që ta vë në funksion të promovimit të kuzhinës shqiptare në përbot. Si vlerësues dhe promovues i kuzhinës shqiptare, Babalia ka filluar prej vitesh në Finland dhe Poloni. Pas lajmit për vdekjen e tij, kanë reaguar personalitete të shumta të vendit. Në mesin e tyre padyshim se nuk mungonte asnjë nga miqtë e tij më të afërt, shef Faruk Neziri. Ai në postimin e tij në Facebook shkroi: "Prehu në paqe vllai im." Ndërkaq, shefi i kuzhinës Naim Bashmili ka shkruar: "Shumë gatime u realizuan, por pjesa më e madhe jo, nuk mund të besoj ikjen tënde të parakoshme miku im. U presh në paqe, Përparim Babalia." Ta ndjekim recetën e njërit nga shefat më të mirë shqiptar. Ai vjen nga Gjakova, emrin e ka Përparim Babalia dhe është i përqendruar në konceptin e tij, sidomos te kuzhina molekulare. Ndjekim Përparim Babalin. Edhe autorja e emisionit Diçka Pozihet, Geraldina Vula, i ka thënë lamtumir mikut dhe bashkëpunëtorit të saj Përparim Babalijajt. Në postimin e saj në Facebook, Vula ka shkruar: "Lamtumir maestro i kuzhinës shqiptare dhe ndërkombëtare Përparim Babalia. Tronditës lajmi për humbjen tënde. Shija shqiptare kur më nuk do të jetë e njëjtë pa ty. Ngushëllime familjes dhe miqve të ti të shumët." Ndërkaq, flutura Balla Varaqi në reagimin e saj tha se ndjehet e tronditur nga lajmi për ikjen e Përparim Babalijajt. "Do të mbetesh gjithmonë në kujtesën time si një mik i shtrenjt dhe i dashur, si një njeri me vlera të larta qytetarie dhe profesionist me ndjen dritur e duar art. Ti e dashuroje profesionin tënd dhe ishe i gatshëm të kontriboje gjithmonë. Komunikuam së bashku para pak ditësh dhe nuk dua ta besoj që pas ka qenë e fundit. U presh në paqe miku im i mirë." Në faqen zyrtare të Prishtina Gastronomi Festival, organizatorët kanë shprehur dhimbjen dhe pikëllimin e tyre për vdekjen e kuzhinierit Përparim Babalia. Mes të tjerash, ata kanë shkruar: "Në momente të tilla, me të vërtetë është shumë e vështirë që të gjejmë fjalët e duhura për një humbje kaq të rëndë dhe tragjike. Ne kemi pasur fatin që ta takojmë dhe ta kemi prezent në festivalin ton dhe do e kujtojmë gjithmonë si një njeri me entuziazm, energji dhe punëtor të palodhshëm." Produktet më të mia që ka territori i Kosovës dhe Shqipërisë. Përparim Babalia, si njëri ndër shefat më të mirë shqiptar, i ka kontribuar shumë edhe turizmit kosovar. Për të shijuar recetat e tij, personalitete të shumta publike dhe adhurues të turizmit të gastronomisë nuk kanë hezituar të marrin rrugën e Kosovës për të shijuar ushqimin e gatuar nga shef Përparim Babalia.